Ky emision mundësohet nga Sporting Kosova, RC Cola dhe Red Rain, American Grills and Outdoor dhe Sarajeva Steakhouse. Ky emision nuk do të ishte i njëjtë pa qenë në tavolinën tonë këto produkte që me të vërtetë i kanë dhënë jeshi dhe ngjyrë këtij emisioni. E nisim çdo herë me çajin Blef, çaj organik, mbi gjitha prodhime vendore. Gjithashtu nga Vicianum kemi gjalp të farave të susamit. Fare lehtë mundeni mi gjetë në rrjetet sociale dhe mundeni mi bo porositë juaja online. Duke vazhdu tutje me moton që them gjithoher për Sporting Kosova, të pare të vetmit dhe matë miret në vend për gjitha pajisit sportive. American Grills and Outdoors për miraklit e produkteve shtëpioke i gjeni në Prishtin, gjithashtu dhe në faqen në gjitha rjetet sociale dhe fare let me një klik ju vinë tek dera e shtëpis. Pije freskuese që të mban on top në për ditën, për natën, për verë apo për dimër është RC Cola që edhe sot kemi me u fresku. Unë edhe mysafir jam që nuk po di a është baksuz, a na ka thiel bereqet sot. Blerand, knaci. Kjo është për ty? Baksuz i bereqetshëm. Kjo ndërlidhje e bukur, ku s'kom komentën. Faleminderit. Tregova në ndërkohë që prej që kom nisë me gjiru emisionin, sot hera parë që ka lujtë moti me neve, her shi, her dile. Ndikon heqë kështu një manë disponimin të antë, për shambull, kur është shi, ose kur është zëmët? Po, vëlla, bajegi shumë. Po mërej të krejt njerëzit, nështë ta edhe të disa ma e shprej, unë po e shohë edhe të vetja, sidomos këtë periudhën mas pandemisë,
Krejt po kemi qef me pas ma shumë reze bjeli, edhe me ne ndrejq pak ditën, me ne zbukuru, me ne doni. Ama në nënkuem edhe ku të shumë nëzet, a ki po që thujna me njerë? Po, ama one që momentalisht po lypi po thomë ku me mujt me pas asit dite 35 grad, mu konë nëzet, me ne njerësit me pik prej djerësës, se diçka u bënën shumë, gati 2 muj të në kohën qështu moti pa qëndru shumë, kur po është mandej vërante dhe shi, po talen pak një shijet kjeqe, po ndikon kjaqë në disponim. Po, detja mali, për shumë, për pushimet, apo pushimet vërore në deti, pushimet dimërore në mali? Dyjat, për para o konë, dyqysho o ditë, njerëzit e kam pas nda, detin verës edhe malin dimnit, menoj që tash nështa bashkë kombinimi po bëhet ma i mirë dhe ma interesant. Për shembull, verës në mal është shumë mirë, po cila do që tjetë, menoj që dyjat jënë të mira dhe na bojnë mirë krejtve. Me rëndësi me kumë pushimi, ku ma ndi ka, ma pak rëndësi. Keme folë edhe pak për natyren edhe si fëmija, ke qenë që veç i lidhur, po bashkë më interesant. Sot kena me bo bised me shumë dashni për Prishtinën, me shumë dashni për sportin, edhe me pak dashni për politiken. Pëllona këto të fundit nuk është problem. E di që shpesht ta bojmë pytjen sporti politika, unë s'po du me bo që të pytje, okay. Po bashk, po më interesan me ditë jashtë skenarit. A ka pas në emision që veç ke hezitu, ke refuzu me shku, edhe thjesht, ose qëfar është të timi ju tu, kur veç nuk dojnë me shku, të një emision? Valla, mëj me thonë që ju, si jam prej atyne që njifna që refuzoj, mene që emisionet jënë të mira, për tjeri sa jenë njëtën publike, ma ndej diqysh është edhe obligim, se nuk unë është veç me thonë, valla, unë po i shërbej publikut, po diqysh a bën jashtë kamerave. Me thonë edhe ata që marin pozita zyrtare dhe jënë shërbim të njerëzve, të institucioneve, qytetarve, duhet me ditë që duhet me dalë me komuniku me ta, dhe komunikimi nuk është veç qka ti dojnë me thonë, ka njerë është edhe qka ata dojnë me pa prej te, jemi njerëz, jetoj me një vend, publiku jonë, jo njerëzit tonë, qytetarët e vendit tonë, jemi veni vogël, me njerëz shumë të mirë, me që shethe, me dashni dhe zemra të mdhaja, dhe kemi nevoj bile për kundra zimenej që emisionet e japin atë mundësin që me kalzu pak edhe kush je jashta funksioneve zyrtare që i ki, edhe njëtën private. Për ndryshe se Bliran po të ndërprej, është dhurat për ty, është qaj hithi. Kështu që rritoj këmë dëgju prej blifet, po, se kam... Edhe, kështu që jo, sidomos mandej, nështa emisionet politike, për diri sa je, dishysh edhe ki jonë obligative, po, si me thonë pak nështa dhe të konsumojnë ma shumë se më varët prej temave, ditën kur të thrasin, nështa që ditë mund me qenë ajë tema e nxehtë, puna e qëndrimeve, mesajëve që duhen me u thane, tensioneve që mujnë me i kriju, ma ndej, deshte krijohet një farë ndjenje e hezitimit, ose për shkak tonin, ose për shkak seneve tjera. A kështu për ndryshe, më varët, se mësu abet ma ndej, njerëzit që merën me këtë pjesën që kujdesen, me thonë ma shumë për figurat publike, ka njëherë, thujnë ose rekomandojnë që jo, valadin, nuk është mirë me shku këto e aty, e se unë se shashtë, unë menej që gjdo mundësi me këndo, cilin do medium, qëfar do programi, cilin do gazetar, duhet me kriju një kultur të komunikimit sinqertë. Edhe krejt me qenë në të njëjtën vijë. Pa kanë rëndësi funksionet e këto, normalisht nështë akur je me një funksion është ndryshe me intervistu një person që të në kohë nështë asë gjënë interesim matë malë për shkak pozitave që i ka, po në fund ditës jemi para së gjithë është njerëz, edhe është mirë me ditë, me njoftë, me i shkëmby, idetë, përvojat, vizionet, për çka do që nare thënë, ka njëherë dikujt i pëlqen, dikujt si pëlqen, edhe kjo është pjesë e jetës, edhe e që mos me qenë në emision, nuk është që njeri ka qef me krejt, me najtë, me ndru, mua betë, po onë jo, onë mundona edhe vetë, edhe në familje, edhe në shoqëni, edhe fëmitë, me imësu që duesh me ditë, me konë për krejt, me i menagju krejt, edhe me qenë vetja, mandej. Glanë, se për ndërprej, një mësafer nuk e dita është cili, kështu mes reshta tha që nuk është mirë me dashtë krejt. Nuk është
nuk është mirë më kani mirë për krejt. A, qështë, a mendon një qëka rrësaj shumë është interesant? Paj, si gjdo se nështë ta njëtë, a i ke po, jo veç për këto relacionet mes njerëzve, po nështë ta dhe nushqeme dhe gjithkonë thujnë mës me te pru shumë. Me hongër shumë keq, me hongër pa keq. Edhe këto nështë ta me dasht krejt keq, me të ry krejt keq. Menoj që edhe këto, a i mes i artë, është diçka që nështë është ma e mira. Tash nuk po thëm asë këtu se si pëlqen njerit me thonë gjysa me dasht e gjysa mës me dasht, po kësha me thonë nështë ta krejt me dasht o keq, s'po di, nuk është që nëjë njerit ka përvu krejt me dasht. Me dasht krejt i bjen që ti je i hapur me se cilin, një se cilin, kështë që ma mirë është mës me të njoft krejt. Paj, po, është ka, edhe ajo e ka një farë logike, po në prapë tu e menu krejt edhe që ka nëndodh njëtën e përdiqme edhe relacionet me krejt njerës që i kemi, tu janë njës prej familje, se tu t'i shëqnia, po dhe me njerës me cilë nuk njifësh, nështë ta është, me dasht shumica, është e mirë. Edhe, ta shumë varët se dhaj që dënë, nështë ta mundët me të kritiku, po kjo me dasht, mos me dasht, është nështë ta me të pas simpatik edhe mos me të pas antipatik, prapun me nëjë që është mirë sa ma shumë me dasht, edhe ti sa ma shumë me i dasht. Edhe shumë karënësi... Veç dashnime. E mande karënësi pse dojnë edhe pse nuk dojnë. Edhe kjo karënësi, se më varët. A je përshën që hakmerësh? Valla jo, nuk kom qef. Tash na mujmë njerëzit krejt me thonë, nështë ta ka njëherë dhe mos me konë të sinqert, me thonë, jo nuk du me u hakmarë, atë vjen ideja ose nështë ta ndjenja, raj nëse thëmë jo, sepse na jemi njerëz edhe kemi edhe inate, edhe ka njëherë do me thonë, si me thonë, të përpunohet të mrena trunit edhe vetës që e ndjenja thua adin, po prapë në fund njeri e frenon vetën edhe ajo nuk menej që është, si me thonë, veprimi mirë hakmarja. Unë menej që ma e madhe, ma madhështore, është me ditë me kuptu situatën, me te kalu situatën. Fakt, me menagju në të mirën e kretve pa i bo dam vetës, po as pa jaranu ati tjetrit. Ala Hila, je të e vejt që i ka plakësh, a je ma të thënjen që robi plakët kur dëmë? Nuk po din, po mje zdi që ka me të thonë. Për mu plakja, besa as nështa në aspektin fizik nuk është, unë e shë plakjen veç ka truni. Për diri sa punën truni edhe din me mendu, me gjyku, me artikulu ato që e kenë mendje, menoj që qajo e kalëzën se sa je i ri ose plak. Momentin që punon truni mirë dhe shpejt, dije që si e plak. Momentin që nisë me unë nga dalësu, dije që je plak. Pambarësisht formës fizike, unë qështu e shë. Edhe unë jëmë të akord 100% me këta që a the. Ajtë, kërë jemi tek natyra, është inspirema, është qëtësi natyra për Blerandin, a ka qenë i lidhur edhe si fmi, qoftë me shëqni, në lagje, në malë, që ke dalë, ke lujtë, sot a gjenë ko, pëse te jeti angazhumë, një farë qëtësie, nëse veç kalon ko në natyra, ki bo kampin, gje hiking e... Natyra është edhe destinim, edhe inspirim. Edhe dikush që e thot kundër tënë, ta shti mos bom me dalët e pjesa që i absolutizën edhe me thonë që nuk ma mërmenja që ka armiqtë natyrës. Besoj që gati krejtjen miqtë saj, ta shmë varët dikush e donë ma shumë, dikush e donë ma pak, po përfundimisht është një prej seneve të mira që e ka njeri, është një aset që e ka njerëzit, edhe duhet me ditë, me shryzu edhe me mbrojt. Edhe si fmi, kom pas qef me dalë natyrë, edhe ma vo, normalisht, mundona me imsu edhe fmit, ta shmë na që jemi rritë në për asfalta e betona në qytetë, ka njëherë jemi kone dhe largë sa edhe të mos kone ofër natyros, ma ndedhe tuk a dok, hajtë se. Po në menej që është definitivisht një aset që e ka njerëzit në planetin ton, edhe duhet me ditë me rujt prej të këqijave, po edhe me përdor, po me përdor veç në anën mirë edhe mos me keqë përdor. A shëqare në mahalë të ki pas një kësht basketit, me gjasë si fëmija, po? Po.
Edhe kujtimet bukura, po, nostalgjikur po, kujton ndoshta. Po, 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 po. Nul pian apo ke Po, nul pian, kom banu, nul pian e kemi pas kushin, e qem fakt aty për me bonit mirë. O është dëmtu natyra, sepse ata koshat kërë kemi bo prej do drojve, na se kemi ditë, se kemi qenë fëmi, dhe në atë kohë 2-13 vjetë s'ke ditë me menu, po si duko të shtu kanë qenë, dikush, nëse mujmë e thonë keqëbërsit e natyres, ama na nuk e kemi ditë, ata na kemi ditë veç këtë anën e mirë që s'kemi pas edhe sala, ku kemi mujtë shumë me lujtë përveç atyne të shkollave, filore, po e dim që para luftës, para 99-tës ka qenë e fështirë, të tjerë ti kanë shfrydzu ato salat e mdhaja, e na jemi knaq në përmahala, kështu që qaj druni edhe që e tabela e drunit që është bo, do me thonë, prej seneve të natyres, e na se fmi të shehrit, nëse mujmë i thonë, ja kemi pa hajrin. Ka qenë tip i gjallë, Gjerandi, edhe si fmi, shumë aktiv, apo ka njësë dështa me profesionin, tutje, kontaktet me njerë, gjithë shka tjetër? A ke qenë kështu edhe si fëmi? Kur po thua ka qenë i gjallë edhe, pi bjen që tash i gjallë shumë. Po, tash po, në Tiranë, ne kemi gjithë po në përpështin. Tash ti edhe kjo puna gjallënisë më varë të që këqyrim, unë jam energjik po, nuk nalëna, jam punëtori madhë, edhe me këto nëse lidhët gjallënia, po ka njëherë të na gjallënin e lidhin edhe me ato se sa bën shere, adin ma shumë këshyrat i urt edhe i gjallë, si të kondër ta. Jo, unë më konë gjithmon i qetë i urt, po, do me thonë, i gjallë, kuptimin e asaj që kom pas shef me dalë, më marë me sport, me lujtë, gjithmon me fitu, me konë i pare, në mësime, me mësu shumë, edhe aty me konë i pare, se më kam jaftu veç me i pas ketë pethëshe, po kom dashtë përveç pethëshe, diqysh edhe me pas në varë mundësia dhe me uzedhë në zanzi ma i mirë, këto e kom pas gjithmonë, që shto të lindën, nuk është që ma kanë imponu prendë ose diqka për ku ndra zedhë, nuk është që kom pas shumë, s'kanë qenë presion bërës. Presion bërës, kjo është fjallë e legendore. Po, onë, do me thonë, është, si me thonë, me të lindën, edhe kom vazhdimisht e kom kultivu, edhe menoj që inati pozitiv është i mirë. Inati pozitiv, i bënë edhe njerëzit ma gjallnik. Se ishtin me imri senet, me imri objektivat, me thonë ta tarisin edhe motivimin edhe ma shumë, edhe qatë ndjenjen për me fitu, ndjenjen për me arrit, ndjenjen për me pas sukses. E ndjenjen ma të mirë se kjo është bëse që ka. Për shambull, në shumë rase, po në nuk është që kom inati negativ, nëse veç të ka arrit me budit, qka kom unë nëse veç nuk arjo shumë me kuptushme dhe shumë. Inati pozitiv, një që është mirë presioni pozitiv. Pikrish, kjo dhe ma e bukur. Qka njerëva në Prishtinë dhe qka botë mas mirë në Prishtinë? E di që e do në Prishtinë? Krejt e di që e do? Po, e du shumë, qëre tashti... Gjithshka që lidhët me Prishtinën, po, absolutisht. Une këtë punën e sinceritetit, për mu, kom qeftë të njerëzit, që shë pëthojmë natyra që është aset, që e ka njeri në dispozicion. Menoj që sinceriteti është, e duhet me konë vlera kryesore njerëzore. Unë që shtu e shok. Ka dhe shumë vlera dhe virtute. Mungan. Për që ato, une, menoj që ku dë, nështë adhe në politikë, bile ka njëherë, shpesherë nështë akum ra, si me thonë në ngratës kënë e kësaj, se disa thoi njo, adin zdur, jo, gjithë mund dush me koni sinqertë. Me krejtë, unë që është të shokë. Dhe përgjërandi, ja, thotë fjallën në fëtyrë, qëka do që podi? Duhet, qëfar do mendimi që e ki duhet me e thonë, kështu që edhe në raport me pytjen që ma bone, përgjigja është edhe ka me koni sinqertë, nështë ajo veqë më Prishtinë, po gjithkon, ajo që më pengën, jënë një prej seneve që më pengën, jënë fjallë, thashe themet, para gjykimet. Menoj që aty lindin problemet në shoqëni, që aty lindin edhe tensionet. Gjithçka që e shohim sot, se sot përna paketohet në format të ndryshme. Edhe kur folë për një diskriminim, edhe kur folim për shambull për dhunën në familje, edhe gjithçka, unë menoj që niste që ato fjallët, thashe themet, intrigat, paragjykimet që i kemi si shoqëni për gjithë shka. Mande që ato i njën edhe në tavolina, mande që ato bohën tema edhe në emisionet ma të shikume në vendin tonë. Edhe pra, po i këthejemi qasaj zanafile që është prej që aty po lindim problemet, e menoj që nëse njerëzit kishin me pas ma pak paragjykime, fjallë, thashe theme, shpifje, shoqënia kish me pas ma pak
probleme, dhe kish mujt me qenë ma e sinqert, edhe me kuptu problemin e dikujt, para se me janë gjit një etiket se filani, ose filani është kështu, ose është ashtu. E, tena është një ves, që nështë është edhe fështir me te i kalu bashkë edhe për që ato që pëthu ti kujtes, që kur je ven ma i vogël, njerëzit njihën, ma ndedhe ka fjallë ma shumë, po zdo me thonë bre, mundët edhe fjale e mirë me konë, pse mos me konë fjale e mirë për një një tjetërin, edhe nëse a din dikujt këqijat, nështë ta me tentu dhe që ato të këqija, mi jam lu ose mi jam ndryshu, ka e mira, tu ja kali të jaqit në spika ma shumë ante veta pozitive, për shumë me lavdu, me komplimentu, me thonë ti e shumë i mirë në këtë. Po, e ke edhe që të vezë dvogël, po nëse ti qito tjerat edhe ma shumë i kultivon, një kushton rëndësi, mund është edhe këto me këthy në antonën të fort. Kështu që menoj, zdi, unë menoj që javlen se njerëzit me dit me i motivu është sen shumë i mirë, me dit me i udhon besim edhe vetë besim është sen shumë i mirë. Unë e mërej që qështu e jetë, kur tjetë si njerëzit, jetë shoqnia, jetë shteti, jetë gjithë shka. Qka bë një shoqnit mirë si pas Blirandit, a është Blirandi shok i mirë? A ke i shoqni? Jam, menoj që jam, edhe prej, si me thonë, feedbacku prej shokve. Pikresh nështë edhe për shkak që isoj arsye që unë kom qef me koni sinqert, po edhe di me koni keq nëse sinceritetin që e jap nuk e marë mrapa. Për që ato i kushtoj shumë rëndësi, nështë edhe ka njëherë bona i te për të bona bajatu thonës i sinqert, se dikush ka njëherë e merë që kjo fjala sinceritet, ose mbjemni me koni i sinqert ose e sinqert, e marin si një lojt të kundërte të fjallës gënjështara. Nuk do me thonë që është ashtu, se kur i thu dikujt pse si e sinqert, thot pse apo të raja, ose kur i thu... Vërsullet, po bashkë. Po, do me thonë, ka dalime, nuk është që ka njëherë edhe nuk janë si të njëta ose të kundërta, po ka dalime. Për mu me qenë, do me thonë, i sinqert edhe në shoqni, po edhe në familje, është me trajtu se cilin problem mënyrën që është, me i thonë se cilit njeri qashtu që është, edhe me koni drejt për drejt, me a thonë, jo për me dasht me i bo keq ose me unë i keq. Ke hup njerës për me dasht, pëse ke qenë dështa i po, drejt për drejt? Po, edhe kur e the, edhe më fillim, po mene që e ledhe me punën dojnë edhe zdojnë, unë nuk e kom problem nëse dikush nuk kom dënë, pëse unë ati ju kom i dhnu që a i s'ka qeni sinqert me mu. Edhe kom bajegi raste, edhe bashk nuk jom as pak pishman. Jom, si me thonë, pendohna ose një vetën keq, nëse kish me kone kundrë ta. Pra që unë me abo dikujt, mësë me adhonë qatë sinceritet, edhe aj me hub besimin mu për shkak qasaj, edhe me ma këthy shpina nëse me mu i dhnu. Kërkon falje, Blirandi? Po. Po, do të tje person i këthyshëm. Po, edhe jo rral, shpesher, bile edhe me personat e tilë që po flas, nëse ma tregon sakt për shemull pëse ka ndodhë, po. Që ka sinqeresht, jom gjendje dy herë ma sinqeresht me i kërku falje dhe me u këthy. Se njeri duhet me ditë edhe këto punë varët qka, unë ju thëmë shpesher edhe shokve dhe njerëzve dhe kur përlahen edhe kur prishen, nëse dikush, nuk ta gashti thikën në shpinë, që thojmë figurativisht, mi abonit keqet madhe, e prish është për diçka krejt periferike, krejt të parënsishme, krejt triviale, atëhere nuk është diçka keqe me u pendu, me u këthy, me e falë, me kërku falje, menoj që është diçka e mirë, për kundra, zi për mu është bile virtut shumë i madhe. Dran, pytja fundit të këpjesa e bisedës para se me kalu të rubrikan tinguj, një moment që ka qenë këthejs njëtën tonë që të ka bo me mëndu ndryshe, qoftë për mirë, qoftë për të kaqë? Këtë të vite, ndoshta edhe personale dhe profesionale, normalisht që personale është e atë që veç ndoshta jep këthejs shumë ndryshe sësa aspekti profesional, po që ka bo me mëndu ndryshe? Me të thonë drejtë nuk e kom një, jo në disa, po nështë ajo që është për me vequ, edhe që lidhët pak edhe me karjerën, edhe me profesionin, po si do mos edhe me këtë punën unë që përmena si një vest madhë njerëzve para gjykimet, ka qenë kur për herë të parë jo më bu minister, e dini ka qenë
fjali e famshme në atë kohë kur një ish deputet ju drejtu ish kryeministrit asoj kohë i tha po mirë për krejt, tha respekt për familjen Stavileci, për vlerat e tyre intelektuale, akademike, tha po tha e bënë tha ministër bujqësisë, tha një djal, tha të shehrit i cili tha lopën, tha e ka po tha veç në çokoladën Milka. Ka qenë në atë kohë, sigurisht ke qenë shumë e re edhe nuk e di, edhe a ke përcjell politikën, kjo s'ka të bëj me politikën, po ka të bëj me mënyrën qysh na i shohim senet, qysh duhet me funksionu, që lidhët me paragjykimin, sepse ideja në atë kohën që për me e bo dikën minister të një digasteri, a i duhet me qenë i qasoj fushë, dhe shumë e shumë njerës sot e studiojnë drejtime ndryshme, për shambull, ekonomia, ekonomistat janë, si me thonë, profesione universale, sidomos për me udhëheq diçka. Dhe krejt puna e një udhëheqës, një digasteri, në këtë rast, një ministrie, ka të bëj me menaxhimin, ka të bëj me menaxhimentin, leadershipin, me thonë aftësitë menaxheriale të një individi. Pavarësisht se ai një mirë deri në bazë, deri në themel, fushën që ai ka me menaxhu, se për ato ekzistojnë profesionistat, pra ato janë aftësi më shumë teknike. Edhe ky ka qenë një moment i kthesës, sepse po tregoj drejtun edhe ashtu kom qenë i motivu me punu, po më ka pas motivu herë 16, nëse më thonë, që me punu shumë më shumë, pse, jo për blerandin, po për me i tregu në shta një generate, ose me thonë një disa proponentave të njerëzve të tipit, se me ndojnë plët, që shtu është edhe s'ka ndryshe, që mi u kalëzu që edhe një djali ri, ose një vajzë re, edhe një profesionist, edhe pse nuk është një lami, po në një lami tjetër, në një fush tjetër, nëse e bën punën mirë, nëse din me menaxhu, nëse ka vizion të qartë, nëse ka potencial dhe aftësi dhe shkallësi me udhëheq diçka me qeverisë, ai ka mja dalë mban. Kështu që ka qenë ma shumë, do me thonë edhe ka marë vetën si një loj, si me thonë, pionierit një ideje që duesh me bëhë diçka që më konë shambull edhe për ata tjerë që vinë mas teje. Përshkojnë abjera në këtë moment e me, rubriken tingoj. Bashkë me mua edhe me Blerandin ka ardhë Vullnetit, a shërbosi i shpis, keme pas pësuaj se gjdo javë me në arktu, me në ngon, me në ngrohë zemrat në këtë ditë valla të ftofta, Blerand, se po në agen shi. E di që i dënë gjdo loj muzike, gjdo loj këngë, e di që shumë shpejt keme pas më cjedhë me po edhe projekte nga ti, po sot shka në ke përgjith, të rëgana me fillim. Prej, kur ja ku misin që të emisione, zakonisht kumë nuk kam pak ma të vjetra, din që mi përqy publikët, ama oh. Sot kumë zhjetë një kam pak për materi. Për materi, si anë safiri. Në lunën e rinis. Dranë, të shikite hitë që raportit me muzikën, angon, në të po, një kam të mira, si me natyren. Dyat, po mene edhe muzika është një diçka që njerin e inspiran. Me thonë, kështu, ma shumë kam vesh, se sa talent. E kom dasht, e du, më pëlqen, nuk kom kështu në esen që me thonë ky loj ose ai loj, muzika mirë është muzike mirë, pa marësirë zhanrit, okay. Po edhe në fëmini, shok të me, i kom pas muzikantat mirë, jom rritë me ta, sidomos Memli dhe Arbri, rritë mi rrugës në atë ku, okay. Ka qenë grupi, ku edhe unë me një shok tjetër burimin, e kemi bu një katërshe, në atë kohë tonë atë artat shkollës filore, gjimnazit, ju kujtojtë ato grupet, kër kam pas njës medal E17, New Kids on the Block, ka qenë një loj, ata kanë qenë një loj inspirimi. Hajt tre artista që ingan ose të pëlqen muzika ty në shqiptar, kosovar. Hajde shpejt, tre emra, shpejta. Ledri. Okay. Sabri Fezullahu. Okay. Edhe Dani. Okay, kombinimi mirë. Kombinimi. Nëse kishe qenë këngëtar, duhet i në parë me këndë kishe bu. Moshkulla femën. Qfarë, do hajtë gjë? Hajtë. Pa me ledri, valla. Apo? Okej, në lojnë, kom të ledrit, inga më dirondi. Po. Okej, super. Hajde, vullnet këti në asyve është të ti, se... Që kështë shi, po do mena... Hajde me fjurin. Ja kisha dhonë në soj zemrën dorë, se ti ajo, ja
Ja kisha dhone dhe shpirtin dorë, se di ajo, ajo më futi në botën e saj, jo në dë vërtetën, se kam dash dhe prënda ju më kom faj. Ishte gënjeshtër se ajo mi mori gjitha mu, se ajo mi mori krejt shka tu. Soj sem rëndor, se di ajo, ja kisha dhonën edhe shpirtin dor, se di ajo. Yeah, bravo, kamon edhe kalejshio. Ama kombinim, kujtes, s'ki me haru gjithë emision. Jo. Shi, djel, frym, tonat. Garantë që keni marrë edhe vullneti. Vullneti. Me të vërtet, e të reti fjallem vullnet. Që thash që një baksuza, jeni njerës bereqetëshëm. Ona thash baksuzat bereqetëshëm. Njerës të mirë. Grant, hajtë një këngë që ta kujtoni për ju tjetës. Ah. Që është këgja e rondë, kështu, ose veç të kujtoni një që. Tash na, për me na kujtu, normal si krejt ajo periudha, kur je para pubertetit, him pubertet, shkollë pe klasës 5-6 e tutje, shkolla fillore e mesme, e kemi pas adet në atë kohë, për ditë lindje u mbledhshim në për shpia, edhe më varësisht pe zhanreve, në kohën tonë, do me thonë, ja ka pas nisë me konë, undojshim dy grupe, dikush ka pas shku ka hip-hopi, repi, R&B-a, edhe dikush ka këtu metal, ma de ka pas pe aty në heavy e date hard metal, po zakonisht në fund mandej, kur i shpreshim për shembull simpatiat e asaj kohe, mandej në kohën sentishat, baladat. Edhe ka pas shumë prej tyne, po një që më kujtohet, se qëtash një ditë e niva, e ma kujtoj. Në shpe ka qenë John Secada, Just Another Day, një balad, okay. Apo edin. Po. Nështa, mësë të kisha ndëgju para do ditëve rasisht, së më kishe ronë men, po kure ndëgjova, tash peshfridze dhe me thonë se më kthej më rapa atje dikun klasa 5-6, të me thonë sa i kom pas dikun 2-13 vjetë. Po. Që ki punt me kuzhinën, a din hiq me dhe ato? E, jo. Shumë shkort, jo. Shkojnë në rubrikën, shkojnë në rubrikën vishnjekur edhe shojmë, a dina nuk den. Taram, taram. Kontër tash, hopa! Amo mos e shikoni mit se Vlandi për një me kështu e ka huq me kuzhinën. Se nga ka Diego gja shumë ishin, po... Shka lidhe. A, hajt edhe kjo. Hajt edhe kjo. Hajt, hajt edhe kjo. Edhe që kjo është për ty, mund është me vazhdu mirë të dhu. Okej. Qëtu së është që jenë pjek shumë mirë. Po, anë që ju. Edhe... Hajde Bliran, qka dhe mas mirë i me gatun? A kur gjo veç? Tonat. Tonat? Tonat. Për shambull, hajde dhe qka? O, ne, po t'kallëzaj, qysh di me qitë Coca-Cola, një denë se gji. Qysh di me shtru gjelën, që e pjesa kryesore, leto me bo, pështirë është me hongër. A po? Po. Në të pas në mendu, ja. Për asë dhe një moment, ja, në të pjesë. E pranoj këtë dopsi edhe nuk është mirë. Apo në asil dopjata dikush më falë se në shku në gati mi, që për ndryshe? Se nuk jam kuzhinjer edhe është një për dopsive të mija dhe pranoj, kes. Dhe më bashkëshorë të jako gja shumë paska... Ka punë. Po, paska punë edhe po e ka. Unë e mundon a bilet pak të në mija zbud në herë minimu, diqka ma shumë si asistent. A i pasuan indë, në jaj për shumë? Ose me fshinë, bajeg i shpesh, po edhe me shtruhe, me i hek pjatat prej tavolinës, endë, munona mi animu, munona, furnizimin e bëj, mirë jëmë furnizim, me i zgjedh ushqime, kështu që... Hajde se, qëta mishë për mdoket nuk o me hongër kërkosh, për ndryshë Sarajeva Steakhouse ka mendu gjdojrë për njeve, në gjdojrë mision e kemi mishin nga Sarajeva. Kani... Qështu? Hajde, këpëqesim krejt qëtu, se në është... A krejt qëtu, okej. Dikur veç...
e indojna. Hajt një ushqim që veç nuk ngopesh kot to. Ja, unë nuk jam shumë gurman, edhe këtë shpesh e thom, pe thom edhe të ti se për një me i besoj, diqysh ka njerëz që jetojnë për me hongër, e unë me të thonë unë e ha për me jetu. Më thonë vetë qatë sa i vynë organizmit, ja nuk jam e faradhur, vetë si obligim, kështu që su me thonë që kam për para sa si më kujdes shumë për ushqimin, i kom darë që tu pastat, pizzat, që nuk janë të shneqme si brumna, kështu që tjerat, s'po di. Me tradicionalet? Tradicionalet po, i du, po tashti homara, për shamu, flin, pitën, mantijat, ato vish kush rren, po unë pomunona që pomunona i kom reduktu në mas të madhe, ama ku me ditë sa mi reduktu, pa hunger një herë njaf, pitet, nanës tem, tezës tem, ose të motrës tem, lindës, nuk e lëmë. E bashkëshortën ku pëder, hajde ushqime që din mas të ditë me përgatit. Pa jo, qdo ditë, a qdo ditë bënë mirë. A qdo ditë mirë. A ke provu me herë një ushqim me përgatit Blerand? Ke marë vetë guzimi, iniciative? Po, e kom marë. Unë që një 4 vjetë munona me u ushqy shnetëshëm, me hangër senet shnetëshme edhe me sa ma pak karbohidrate, që i bjendo me thonë pa brumna, edhe këtu mandej gjelna, supa, salata, edhe me një bazhanak temin, ajo është avancu shumë, si kuzhinjer 2-3 here edhe më ka thirë afër ti, jo mu nu, i kom një mu, kom marrë diqka me bo, që me thonë, kom bo diqka, po sështë për me u lavdu. Që ka qenë amu i lavdu? Po, ka qenë një lëj supe, me kretë naturale, e, po, qaj ushqimi jam, me karot, me qep, me ketë këto, du me thonë, lojët e ushqimeve që janë të shëndetshme, edhe kretë e pata majtë menë atë ku, sa duhet me lojnë njënën tjetërën tjetërën, po me më thonë që ta shte ape bënë, duhet prapë me thirat bajanakon të me thonë qysh kemë. Edhe njerë prej fillimit, unë shpesh e gjej vetën të ushqimin të përgatit nështë 2-3 herë në brenda javës, prapë mamin telefon edhe një orë me më të regu qysh edhe njerë përgatitit, për shambull pasulli. E, po. E, harova dhe një, ato që ka e duje më gjendje që ditë me hunger, është buka kolomoqe. Shumë. Me thonë një më gjendje çdo ditë me djath, me tomate, me naja i varë, edhe i shakon gjendje çdo ditë shumë pëlqen, edhe me qaj, besa ka njerë kështu mas ditë, si si apëlsin me thonë. Fmit, a boj një që në edhe... E, fmit, po, vala, fmit jën kajdegji, si shumica fmive sot, fatkecish, nuk ushqejen shëndetshëm, i preferojnë qëto ushqimet e shpejta, nështë ta sot ja u kona ju pëlqenë, po pëlqenë halot të vegjën nështë ta për me ju thonë që zbën, na bojnë ka njëherë pytjen, a është që kjo po healthy, shnetëshme, si do mos tjali. Vajza, maja, ka njës, kapak me i diferencu, po që për shamull aja ka një sen të mirë që të gazumet nuk i mbjena asë njëherë, po asë njëherë, tjali po. Po tash që me po qështu poritën, është adha ta me kalimin e kohës, kanë menis me u këtë ka ushqimet e shkëtshme. Lirant, një ushqim i fëmjëris, që të kujtojnë, është të një shkëtë? Po që, hajt një? Dy që hala mi kohën adha të sarmat, me fletë rushit, edhe dolmat, mi ishë me speca. Lirant, unë u knaqa, është jo va pa fond, këtë këtë bisedë, muzikën, gjithë shka tjetër. Të falenduraje dhe rikështu me full energji si çdo ditë që shtrohet. Po ta fjalën. Faleminderit edhe ty shumë. Zipline mbetet një prej atraksioneve që më të vërtet shijon ndryshe. Adrenalin, kënaqësi e pamje manitëse janë kryq që ka ofron Zipline në gryken e rrugovës. Merimanga të pjes dhe organizata Swiss Contact kësaj zone ja kanë shtuar edhe këtë atraktivitet.
Në vitin 2015-2014 neve na ka lind ideja, në vitin 2015 na veç e kena shkru projektin, fatmirësisht kena gjetë mbështetje prej PPS-s dhe Swiss Contactit atëhere, komunës PS dhe një pjesë e kam mbështetë dhe kam bolu shoqata alpinizme Marimagat e PS, prona dhe kujnë është ziplajni. Swiss Contacti dhe PPS-ja nuk e kam mbështetë vetëm ziplajnin, në mendoj që PPS-ja dhe Swiss Contacti kam mbështetë cësën në atrakcion që është sot ngryke në rrugovës, ty e përfshi urën tibetiane, ty e përfshi via ferraten Ari, që është via ferrata e parë në Kosovë, via ferrata Marimaga, që është me e madhja në Kosovë, edhe via ferrata Shpela. Dhe më thona, gjithmonë kena pas për kraje për aktivitetet tana prej PPS-es dhe Swiss Contactit, po jo vetëm për këto kena pas aktivitet, kena pas për kraje edhe për markimin e shtigjeve të ndryshme në rrugovë, digitalizimin e shtigjeve të ndryshme në rrugovë, e keqë to sot janë ke që tojnë konë shtys për me pas një turizm sukses me nanën në rrugovës. Shtegu i cili kalohet në ajer për mes një litari metalik o frank nacin për ata që nuk i thonë asnjëherë jo sfidave. Po, shumica njerëzve që vinë, do me thonë zipline, gjithmonë pytjën e pare kanë a është e sigurt se nuk e besojnë edhe a shumë e frikshme. Ziplajni nuk ka shumë i frikshëm, ziplajni ka shumë qef për qatë një minutë sa fluturan, por nuk ka tepër adrenalin, edhe pse ka adrenalin, po shpejtësia fillon gradualisht të urit, kështu që për qëtë arsy nuk ka adrenalin të meni hershme, ka adrenalin të vazhdushme në ziplajnë sa lëshosh. Por shumica e klienta ose turistave, kur vinë ngrykë të rgove, gjithmonë e pysin që ta sa është e sigurt. Ziplajnë është shumë i sigurt, nuk ka asë një aksident, do më thonë është viti i 8 që në operojmë, hala nuk në ka ndodhë asë aksidenti ma i vogël. Ishte 2016-a vetë kjo që startoj projekti dhe sot mbetet një prej ziplajnave më të bukur, pas i kalan për mes grykës rrugovës. Ky emision mundësohet nga Sporting Kosova, RC Cola dhe Red Rain, American Grills and Outdoor dhe Sarajevo Steakhouse.